Nisja e sezonit turistik ka vënë në lëvizje strukturat ligjzbatuese në Lezhë për të garantuar rregull dhe siguri për pushuesit. Strukturat e bashkisë në bashkëpunim me Policinë e Shtetit kanë ndërmarrë një aksion për lirimin e hapësirave të zaptuara në mënyrë të paligjshme përgjatë vijës bregdetare të Shëngjinit. Ndërhyrja vjen në kuadër të zbatimit të vendimit të qeverisë që ndalon vendosjen e shezllongeve pa leje në zonat publike të plazhit. Gjatë kontrolleve janë vendosur gjoba ndaj disa bizneseve, kryesisht beach bare të cilat kishin zënë hapësira publike, duke vendosur shezllong dhe pajisje të tjera në kundërshtim me rregullat, pasi sipas VKM së fundit, vetëm struktura të miratuara hotelerie kanë të drejtën të shfrytëzojnë hapësira të caktuara për stacione plazhi. Nënkryetari i Bashkisë së Lezhës, Fatjon Zefi, thotë se monitorimi do të vijojë përgjatë gjithë sezonit turistik për të siguruar zbatim të plotë të ligjit dhe mbrojtje të hapësirave publike. Sot ne po bëjmë një nga aksionet tona për lirimin e hapësirave të rërës, të zaptuara me shezllone që nuk janë me leje, pra kanë zaptuar hapësirat publike, kemi ngritur strukturat për inspektime të vazhdueshme. Sot po procedojmë me masa administrative ndaj këtyre subjekteve që kanë vendosur shezllone, çadra. Sipas të dhënave zyrtare në gjithë bregdetin e Lezhës, nga Rana e Hedhur deri në Tale janë dhënë rreth 50 leje për stacione plazhi. Pjesa tjetër e bregdetit do të mbetet e lirë për përdorim publik dhe do të administrohet përmes një shoqërie të krijuar nga vetë Bashkia e Lezhës.